الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. Cikli i ligjëratave Bukuritë e Besimit Islam është ndalur këtë të mërkur në xhamin e medreses në Tiranë, ku u fol mbi qëllimin dhe për Islamin si fe jo vetëm e besimit shpirtëror, por edhe si fe e veprës dhe punës së mirë për të gjithë shoqërinë. Pas faljes së namazit të akshamit, programi u hap me këndim Kuranin nga kryevajzi Lauren Luli. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. Ndërkohë nën kryetari i komunitetit musliman Bujar Spahiu, në fjalën e tij u shpreh se fjalët e librit të shenjtë Kuranit dhe ato të profetit Muhammed janë një dritë për zemrat dhe shpirtrat tanë. Një dritë e cila e përçon njeriun dhe e përcjell atë, e gëzon atë dhe e lumturon atë si në këtë botë, edhe në botën e përtejme inshallah në ato rrugë të panjohura për njeriun fizikisht, por ato janë të njohura nga ana teorike dhe nga ana e besimit të plot tek Zoti i lartësuar, i cili është Allahul Ghuyub, që është i gjithdijshëm për gjithçka dhe din ato që neve publikojmë dhe ato që fshehim në zemrat tona, në mendjet tona. Duke folur për vlerën, një jetin apo qëllimin në fen islame, Zoti Spahiu tha se njeriu mban përgjegjësi për veprimet që ai kryen dhe se punët duhet të kryen me qëllim për të fituar kënaqësinë e Zotit. Por veprimet që të marrin shpërblim, të përkthehen në shpërblim, të përkthehen në adhurime, ato janë sipas qëllimit kur bëhen me emër të Zotit, jep dhe merr në emër të Zotit, duke filluar në emër të Atij. Njeriu është krijuar në formë më të bukur nga Zoti. Dhe si i tillë kërkohet prej tij që punët i ketë të bukura, të mira, me një jetë të pastër dhe në përputhje me kënaqësinë e Zotit. Kënaqësia e Zotit kulmon mbi çdo veprim. Kënaqësia e Zotit kulmon e person mbi xhenet dhe gjithçka bukurie tjetër. Kënaqësia e Zotit dhe mëshira e Zotit është që neve na shtyen inshallah në xhenetet e larta. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe zëvendës myftiu i Tiranës Zoti Gazmen Teqa, i cili theksoi faktin se Islami nuk është vetëm fe e besimit, por edhe e veprës. Feja jon është feja e besimit, po jo vetëm e besimit, po edhe e veprës edhe e punës. Do të gjenin shumë ajete në Kur'anin famlart. Allahu Xheleshanu u thot, innel ladhina amanu wa amilu salihati. Ata të cilët besuan edhe bën veprat mira. Edhe besimin e dim shumë mirë që është pranim me zemër dhe me shpirt, shprehje me gojë dhe është vepër me gjymtyr. Feja jon është feja e punës, është feja e optimizmit, është feja e aktivitetit, është feja e energjisë. Nuk është feja e papunësisë, e pesimizmit, e pnit me skot, feja e dembelizmit absolutisht. Do të gjesh se profetet e Allahu Xheleshanu kanë qenë njerëzit më të punëtorë, ashtu si që punonin për ahiret, punonin edhe për dynja. Do të gjesh se njerëzit më të devotshëm, sahabët e profetit alayhi salatu wassalam, ishin njerëzit më punëtor. Do të gjesh se dietarët e islamit kanë punu vetë, kanë punu edhe punët e dynjas, me fitu edhe riskun pra në halal, si që e pëlqen edhe Allahu Xheleshanuhu. Në program morën pjesë 10 besimtarë, për të cilët në fund u shpërnda edhe ujë zemzemi. Ujë zemzemit shquhet për vetitë e tij të veçanta, që ashtu siç ka thënë profeti Muhammed, ai është ushqim për të uriturit dhe ilaç për të sëmurët.